Kosova, ja, tipë si ty s'kam njoft. Ja, do t'a bëjnë gabim me krejtë. Tipë si ty nuk kam njoft. Je i pari ropë që kam njoft kësho. Fua. Pa filter. Uragan. Si që jam vetë, po ti e ke dozën. E ke dhe më, se unë kam edhe anë tjera kur së tje. A zdo me dit, hiq. Hiq. Në pëlqen njerëzit e veçant. E dhe në qëtë këmë të ashtë. Që nuk ka shumë të tilë. Adin, që nuk ruen nga... Po, hajde mërë. O, ta o zemrë, hajde mërë. Hajde mërë, ta. Po, ja ku kam këtu. Hajde mërë. A do në me i shku aty në basë gjithë atyre fjallëve që më tha dje? Po, ta bion tash. Një minutë. Ku i ke shkrepsën ti? Që që ta? Kjo është e imja. Ti s'ke shkreps. Tja dha Shqipë, se vetë Shqipë rëma jem. A për ma jem? Po, po kjo është e imja, ta japë ty. Pa tjetër, biles urdrotë. A tjo pa isë që na. Po, po. Na, na. E do më janë se kështë këta më ba. Na, e silë. Në dizë e ti. I love you, mërë me mësa. Ja, mos hajtë, më përshkojmë bazen. Ti rrivë jashtë.